Në vende në tranzicion, vështirë është me funksionu demokracia. Nuk është e lehtë me funksionu demokracia. Është problem në komplet rajon me funksionu demokracia. Dhe kulti individit ndërtohet shumë lehtë. Dhe sidomos kur është individ apo strukturë pa provuar në pushtet. Tashmë kulti dhe miti Albin Kurtit ka rënë. Albin Kurti është kryeministri i radhës i pasuksesshëm i Kosovës. Pra nuk është Albin Kurti... Nuk është Albin Kurti dy ministrinitës. Nuk është Albin Kurti që thëshin e hekt ministrin më të mirin që ka menaxhu pandeminë në botë. U kriju një rranën që shumica fillon me besu. Pra Arben Vitin, që 3 vjetë është ministrë, që ka bu? Qka ka bu? Ku është shëndetësia sot? Për Arben Vitin i ka ra të nxjerës edhe ish gruja ish ambasadorin në Kosovë. Po jo ka shku, na ke metë këtu. Po qytetarët e Kosovës po i pagu një çmimet. Po, mi se dhe atë ka besu edhe bashortja një diplomati. Po tash na po... Amerikan. Na i pëshojim pasojat. Na qytetarët e Kosovës pëshojim pasojat e qeverisjes të ti reale, të papenguar me pushtet absolut. S'kam pengesë, për kur gjo. Ai s'ka mujtë me majtë as deputet të vetë. Ai ka hopë 10 deputet. Ani, gjithmonë janë interpretu si trafikim mes partive politike këto. Jo, se ka pas levizje. Ka pas levizje kryesisht prej opozite me shku në pushtet, po prej pushteti me ikë. Ja, dhe anë asiltas. Rallë ka ndodhë. Rallë ka ndodhë ashtu. E pse po ikim prej partisë në pushtet? Sepse disa s'kanë mujtë me përnu diktatin. Disa se kanë gjithë vetën aty. Dhe disa tjerë kanë qenë pjesë e një levizjet përgjithshme, sepse Zoti Kurti i ka kapë krejtë qka do që të vjenë veç hajtë të fitoj pushtetin. Dhe të një kanë dalë probleme. Njerëzit kanë pas bindje ideologjike në ryshe. Dhe i ka marë, nuk i ka konsideru hiq probleme që mundim i dalë rrugës. Sot nuk ka shumik të qeverise. Kuvendi Kosovës ka muj që nuk banë seancë. Kuvendi Kosovës ka muaj që nuk ka lënë vendim. Dhe shumica, e ashtu që gjithë parlamentarë, sepse tash mos ka shumicë, nuk e ka asë guximin me thirë dhe me thonë hajde ulim bisedojmë që hëbëjmë. Në momentin kur 3 deputet të fundit kanë dalë prej vetë vendosjes, një kryeministër i përgjeshëm i një vendi demokratik do duhet tip të dërhiqje. Dërhiqje dhe thoshte, okej, okay, se ka më shumicë. Prej momentin nuk ka shumicë, prej këtij momenti nuk ka shumicë parlamentare dhe rezultati shumicës mungesës së shumicës parlamentare i kërkoi presidentes ose kërkoi dikush tjetër të bëjë shumicë parlamentare ose shkojmë në zgjedhje. Propozimi im është shkojmë në zgjedhje. Po zgjedhjet janë të caktuara. Që problemi është çka bëhet domi që bëhet në tarmë. Megjithatë edhe opozita do duhet thoshte, nuk e keni një shumicë parlamentare dhe hajde po ju çojmë zgjedhje. I kem thonë. Jo, po. Ep, dorheqe edhe shkojmë. Po, qka në alë qita është opozitën? Së një bojmë, së na janë 12 deputet listë të serbe që nuk marim pjesë në punimit të vëbandit. Pra, ai nuk e ka shumicën me qeverisë, ju se keni shumicën me mërzu. Po, që i bjen detyra institucionale dhe përgjegjësia shtetërore, i bjen ati që ka shumicë. Në këtë rast është kryeministit Kosovës, që ka mas shumë të deputetë, në fakt ka shumicë. Ati i bjen detyra dhe përgjegjësia institucionale. Ju e keni pa në vendet demokratike, sondazhet kur dalin që ka ra perceptimi për qeverinë jap dorëheqje. Lemo kur e humb shumicën. Është humb shumica, nuk e di, është e bën dia vonashme. Po për momentin nuk ka shumicë parlamentare. Ndoshta në këtë situatë, nëse do të kallëzoj më proaktive presidenti apo presidentja, sepse ka këtë rast presidentja, ka muaj që kuvendi nuk përpunon, do duhet i ftonë të partitë politike me veta, ka shumicë kuvend ajo. Do të konsultoj me kryeministrin, a ki shumicë me qeverisë? Nëse s'ki shumicë me qeverisë, e pi rrugë bani, pse? E ki fjallin për Vjos Asmon? Po, sepse do të ndodhë një problem shumë shpejt. Vjos Asmon është tre guqë, është, si që ka thënë Zoti Kurti, është në tere. Po, do të ndodhë një problem shumë shpejt, vebe. Shumë shpejt. Sa problemi? Bugjeti i vendit duhet të aprovohet deri në 22 dhjetor. Po sa ai ka votat me aprovu bugjetin në 22 dhjetor. Po sa problemi ka ndonë këtë vend që nuk është adresuar. Dëgjoj, se kjo është problem afatgjat. Deri në 22 dhjetor duhet të aprovohet bugjeti për vitin e ardhshëm. Nëse nuk aprovohet bugjeti për vitin e ardhshëm, bazë ligjit për financat publike dhe përgjegjësitë, 3 muajt e parë të vitit të ardhshëm do të vendoset 1/12 e buxhetit paraprak.
Po ja jap një opozita. Çka bëhet mas ja jap një opozita. Noshta, nuk e di. Po nësaj nuk ka dashur me i keni dhënë vota edhe në situata të caktuara. Nuk është nuk kem të thonë që a priori nuk e japim. Po me zëllatë, mos pionja i mirë si ju shkoni a japni votat edhe pa jali. Ku është përgjegjësia institucionale dhe bi? Nështë na, nësaj përna një neve që ne përgjegjësim institucionalisht dhe për mësmeshti vendin blokad, edhe në dëmë të interesit tonë, edhe pa ja japim votën. Aj, ku është? Po pse e me orë me një votën kër ju e japni, Atina? Pse? Po qka nëse nuk japim? Po e japni. Se jeni umësuaj të ja dhoni votat. Mbetet mu po. Okay. Unë personalisht... Mojnë për fjallet, unë, ta shojmë. Jo, nuk jem të thonë që si japim. Unë jem të thonë që nuk do të me rëziku vendin. Unë të isha konë vend ti, nuk e kësha rëziku vendin këtë formë. E rëzikon. Nuk duhet me rëziku vendin këtë formë. E rëzikon. Sepse nuk ka dalim të madhë. Ose shkon për 45 dit, ose me non shkurt. Në situatën që është ai duhet me shku për 45 dit, sepse nuk mundet pra, me përgjegjit në vendin. Pra, jo jeni që ai duhet me dhonë dërhesi, mos mu prit non shkurti. Një kryeministri i përgjeshëm, një vendi demokratik do duhet të jepte dorëheqje momentin kur dy deputetët, Iman Rahmoni dhe Visar Kryenica, dhe deputetja tret, Drita Milokut, i cila ka në Lidhën Demokratike të Kosovës, janë larguar nga grupi parlamentar i Lëvizjes së Vendosjes dhe përpasoj, Lëvizja e Vendosjes nuk i ka 61 deputet përkras, një kryeministri i përgjeshëm do duhet të jepte dorëheqje.